ata vet një pun e kryen për 20 orë, dërsa besa për të njëjtën pun do ta kryen të vet për 5 orë. Përsa e kryen punën Arta dhe Besa për të punonin së bashko. Pra, Arta për 20 orë e kryen një pun. Kurse Besa për 5 orë e kryen për të njëjtën të një pun. Pra, Arta për një orë e kryen një të njëzetën e punës. Besa për një orë e kryej një të pestën e punës. Pra, tash, Arta dhe Besa së bashko për x orë e kryej një punë. Arta dhe Besa për një orë e kryen një të x-ën pjesë e punës, të punës. Tani e shtrojmë ekuacionin. Një pjesë me 20 plus një pjesë me 5 barazi me një pjesë me x. Shumëzojmë ekuacionin me 20x dhe kemi x plus 4x barazime 20. X plus 4x, 5x barazime 20 që në shruajmë së kurse 5 herë 4. X barazime 4. Në qoftë se Arta dhe Besa punojnë së bashko, atëherë puna kryhet për 4 orë. Ardiana një punë vetëm e kryen për 6 orë, ndërsa Merita po të njëjtën punë e kryen për 12 orë. Për sa orë kryhet puna në qoftë se Ardiana dhe Merita punojnë së bashko? Këtë problem e zgjidhim në dy mënyra. Mënyra parë. Një pjesë me 6 plus një pjesë me 12 barazime një pjesë me x. Një pjesë me 6 është 2 pjesë me 12 plus një pjesë me 12 barazime një pjesë me x. 2 pjesë me 12 plus një pjesë me 12, 3 pjesë me 12 barazime një pjesë me x. 3 pjesë me 12 është 1 pjesë me 4 barazime 1 pjesë me x. Një herë x është x barazime 4 herë 1 4
Në qovë se Ardiana dhe Melita punojnë së bës, një pjesëtu me 12, barazime, një pjesëtu me x. Shumësojmë ekuacione me 12 x. Dx plus x barazime 12. 2x plus x 3x barazime 12 që në shkruajm si kusht 3 e 4, x barazime 4. Ande, një pun vetëm e kryen për 8 orë, dërsa që si ka pëtë një të pun e kryen për 24 orë. Për sa orë kryet puna në qo se Ande dhe Jessica punojnë së bashka? Shumë. Gypi par, vetëm e mbush pishinën për 5 orë. Ndërsa, po të një të pishinë të mbushur, gypi e dytë vetëm e zbrazë për 30 orë. Për sa orë, mbushet pishina në qo se punojnë të dy gypat në të një të nko. Ujko, një qenç vetëm e hanë për 12 minuta. Ndërsa, qeni për, të njëtin qenç vetëm e hanë për 24 minuta. Për sa ko e hanë qenjën ujko dhe qeni së bashko? Merita dhomën e vetëm dhomën e fshin për 10 minuta. Ndërsa djelza të njëtën dhomë e fshin për 40 minuta. Për sa ko, për sa orë shihet dhoma në qovë se Djelza dhe Merita punojnë së bashko? Një pëntor vetëm e kosit livadhin për 20 minuta, ndërsa pëntori dytë e pëtë një të livadh e kosit për 80 minuta. Për sa minuta kosit e të livadhin në qovë se dy pëntorët punojnë së bashko? Shumë. Se ka me dorë të shkëm e kam? Gypi parë, për x orë, e mbush një pishinë. Gypi dytë, për y orë, e mbush një pishinë. Gypi parë, për një orë, e mbush një të x të pjesë të pishinës. Gypi dytë, për një orë, e mbush një të y të pjesë të pishinës. Gypi dytë për 5 orë e mbush 1/6 pjesë të pishinës. Gypi i parë dhe i dytë për 2 orë e mbush 1 pishinë. Gypi i parë dhe i dytë për 1 orë e mbush 1/2 pjesë të pishinës. Tani e shkruajmë ekuacionin. Një pjesë me x plus një pjesëtu me epsilon barazime një pjesëtu me d. Ekuacioni 1. Nga kushti i detyrës, kur gypi i dytë për 5 orë e mbush 1/6 e pishinës, kemi 5 pjesëtu me epsilon barazime 1/6. Ekuacioni 2. Nga dyshi rrjedh. Ypsilon herë 1 ypsilon barazime 5/6 30. Nga nishi rrjedh. Vlerën y të zëvendësojnë të ekuacionin 1 dhe kemi 1/5 me x plus 1/5 me 30 barazime 1/5 me d.
Një pjesë të meks. Plus. Një pjesë të me 30. Barazime. Pas një pjesë të me 30. Një pjesë të me x. Barazime. Pas një pjesë të me 30. Minus një pjesë të me 30. Një pjesë të me x. Barazime. Pas një pjesë të me 30. Minus një pjesë të me 30. 14 pjesë të me 30. X, një pjesë të me x. Barazime. 7 pjesë të me 15. Shtatë x. Barazime. 15. Pjestojmë ekuacionin me 7. X-e. Është i barabart me 15 pjesë të me 7. X-e. Për afërsisht është 2. Pra, po të punon të vetë gypi i parë, për afërsisht pishinën do të mbështë për 2 orë. Ndërsa, po të punon të vetë gypi i dytë, pishinën do të mbështë për 30 orë.